E po flasim me Florën. Po, zonja Florë, cili është problemi? E problemi është në rrugën B, e mbrapa te 24 Maxi. E, kem telashe shumë me ndërtesën një mas pari, me podrumin aty. Po, pse ka telashe me podrumin? Mandej me bërlogun, se kanë hudhë mbeturinat shumta shtratën. Edhe ato janë që 4-5 muj, kanë mbet aty. Edhe Po, Aty. E, e përmende pra dhe probleme me podrumin, pse me podrumin? Po hudhin podrum Podrumi mbeturinat? është mush me ujë, si duket nuk është rregullua, si po ke mushkaja, mandej deratizim, dezinsektim, këto asnjë nuk janë bo që duhet. Po pse qa po ndodh aty? Është Po ndodh probleme me se rrjet? Mushkaja tash i vlojnë aty, mandej Po mendoj në podrum ndërtesës, probleme me ujrat e podrum zeza apo çka? ndërtesës, Podrum ndërtesës. Po, probleme me ujrat e Ku janë zeza apo çka garazhat, aty? Po. Është me ujë, ka mbetën, nuk është rregulluar që duhet. A, po, Mandej përballë i kem mbeturinat dyshekt që kanë me që 6 muaj që i kanë hudh. I kanë hudh ato krejt, po. Po, si ishte sakt emri rrugës, zonjë? Po mbrapa 24 Maxit, Albi është. Mandej ec edhe pak po që aty.